Me objektivin për të bërë realitet antarësimi në bashkimin evropian deri në vitin 2030. Socialistët do t'i përkushtohen punës për votën e diasporës, të cilën e shohin si një potencial për zgjedhjet e ardhshme. Kreu i grupit parlamentar të Partisë Socialiste dhe drejtuesi politik i qarkut të Korçës Niko Peleshi, nga Kolonja ka deklaruar se socialistët janë në prag të mandatit të katërt qeverisës. Partia Socialiste shkon për mandatin e katërt, ju e dini, edhe shumë pranë mandatit të katërt. Gjithsesi, ne jemi mësuar që i marrim me seriozitet punët, madje edhe në kohën e dur, pavarësisht se si është kundërshtari përballë, ne kemi punën tonë dhe sfidat e Partisë Socialiste në fakt janë me të ardhmen dhe me objektivin e Shqipërisë, jo të Partisë Socialiste vetëm, që është antarësimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian në vitin 2030. Ndërsa qarku i Korçës rrezikon të ketë një mandat deputeti më pak si pasojë e uljes së numrit të popullsisë dhe gara e brendshme të jetë e fortë për shkak të listave të hapura për Peleshin, hapja e partisë mbetet mundësia më e mirë për të marrë një tjetër mandat qeverisës. Ka mundësitë që për shkak të rritjes së numrit të votuesve të popullsisë në Tiranë, qarku i Korçës mund të ketë një mandat më pak, ndonëse Korça si bashki, po edhe si qark, ishte zona me ulljen më të vogël të popullsisë. Objektivi ynë do të vazhdoj tjetë i njëti, pra ne do të marim minimalisht 6 deputet, pra do të ruajmë 6 deputet në një diferencë prej të paktën 2 deputetësh nga Partia Demokratike. I pyetur në lidhje me mandatin e deputetes Olta Gjaçka, Peleshi tha se ky i fundit është votuar në seancë.